Jemi në pjesën tjetër të studios, tashmë në emisionin 10 minuta sonte, do të kemi një format pak më ndryshe, do të flasim për sport, kryesisht për kampionatin evropian France 2016. E më së miri për këtë temë mund të flasim me një ish futbollist, sonte kam derin në studio të kem Ertan Demiren. Ertan, mirë se erdhe. Mirë se gjetë. Ertan, këtë vit kemi përfaqësuesen shqiptare në kampionat e cila po merr pjesë në këto 3 ndeshjet e para që ka zhvilluar. Një vlerësim i yti, si e ke parë kombëtaren shqiptare? Ne duhet të jemi krenar me vetë pasmonin në kampionat evropian dhe është ishte dhe është akoma ndrëjmë. Dhe ne po jetojmë ndrëm në çdo shqiptare, 10 apo më shumë milion shqiptare që janë anë mban botës. Vlerësimet, jo vetëm mijet, por gjithë ekspertëve botërorë, gjithë media botërore janë vetëm superlative për kombëtaren shqiptare. Për dëshirën, për vullnetin, por para se gjithash edhe për kualitetin që posedojnë këta futbolistë. Mirë, ndeshjen e parë me Zvicrën e humbëm, siç e humbëm, një gabim i portierit, pastaj një karton i kuq i Canës, por në ndeshjen e dytë me Francën një humbje pa falshme, që ndryuam deri në minutat e fundit, pastaj pranuam dy gola. Në fakt, largimi i Ajetit nga fusha dhe hyrja e Veselit, mendon se këtu reflektoi negativisht Para së gjithash ishte përvoja, gjë e cila u reflektua në ndeshjen e parë kundër Zvicrës, një them, kushtimisht të them, një gafë e portierit, pastaj kapiteni i cili mori kartonin e dytë të verdhë dhe futbolistët disin nuk i kishin atë besim si që duhet të kenë në kësi evenimenti evropian. Por përvoja bënd vetën, ata dalë nga dalë haruan ndeshjen e parë, kurse ndeshjen e dytë për mua, si shte edhe ti shumë mirë, është e pafashme që ti minutat e fundit të bësh ndryshim në vijen e fundit të mbrojtjes. Për mua do ishë me logikshme që të futisht edhe një mbrojt që të ndymoj atyne dhe të disi të ambarojnë punën me një pikë. Dhe me atë pikë nga kjo ndeshje do ishim shumë të qetë. Pikërisht për këtë lënja jashtë Gjimshitit u kritikua mjaft në për rrjetet sociale. Menojnë se ishte një vendim i gabuar i Debiazit apo i dimës miri? Për mua, si që thash edhe në një televizion tjetër, më e çuditshme ishte mos marrja e Rashicës për shembull, cili është një super talent, dhe në kombëtare tjera, ndërsa në shtete tjera, ato do e merrnin me çdo kusht, edhe nëse nuk ishte në ndonjë nivel shumë të lartë. Por ai ka dëshmuar në kampionatin holandez se është një super talent dhe jo rastësisht ka oferta nga klube shumë më të mëdha europiane. Dhe në ndeshjen tipike të fundit që e kishin dhe në ndeshjen si ashtu edhe me Francën, ne nuk kishim lojtar i cili e merr topin dhe provon dribloj nga krahët e sulmit. Kurse Rashica është tipik lojtar i cili tenton në 90 minuta derisa ta bëjë një asist ose të paktën një gol. Armando Sadiku shënoi golin e parë në evropian nga kombëtare shqiptare dhe u regjistrua në historinë e kombëtarës shqiptare. A ishte sulmuesi i tretë fillimisht në kombëtare, duke kaluar edhe Cikaleshin edhe Balajn. Në fakt, Armando Sadiku shënoi këtë gol dhe mori vetbesimin e Debiasit. A edhe në miqësorët e fundit ishte në lojtari pik në kombëtaren e shqiptare dhe në ironi, vile tha, pas që shënoj në kunder Katarit, nëse nuk gapaj një gol, vërtet një euro gol të bugre, tha, tani ja do jem në listën më të gjerë për 22 veta që dhe jenë në Europian. Por aj, si që shifni edhe në fushën e lëve, është një punëtori palodhër. Dhe aj, me siguri me punë e boni që ta fitoj edhe vendi para dy sulmuzve tjerë. Dhe e arsujtoj 100% dhe aj është heroj i kombët shqiptarë. Nëse pika kyqet e Walesi është Gareth Bale, cili po e udhëheqë kombëtaren e ti për para, të Gjermania thonë se është një grup që qënë për para kombëtaren. Të Shqipëria, kush është pika kryesore? Për mua, kisha thonë është me sfusha në krye me mushej. Mirën e pashë në rrjetet sociale se Debiazin këshin zgjedhur si pika kyqe e kombëtares. Po mundet dhe Debiazi me lëvizjet që i ka bërë këto 2-3 vitet e fundit, normalisht e i ka meritet e mëdhaja për këtë sukses futbolli shqiptar. Por për mua, lojtari cili din të mbaj topin, lojtari cili ndeshjen e fundit, zdi sa e keni vërejton, e ka bërë 7 pasime për gol. Është pikërisht me Musha, i cili vrapon, është i pandalshëm dhe din të qoj ekipin për para gjë, i cili i mungojnë, ndërshë në dy ndeshjet e para, ishin disi
të friguar dhe kishin respekt të tepërt. Kishin disi inferior ndaj kundështarët. Vërtet me Musha i kalon shpirt në fushë atyre ndeshjeve, vetë pjesëmarrja në këtë kampionat për Shqipërinë është sukses. Por çka nëse kualifikohemi më tutje? Në një mënyrë Andra u realizua me vetë plasmanin në këtë kampionat evropian, po tani, si që thash edhe më herët, ne vazhdojmë të ndrojmë. Tani presim fati të jetë në anën tonë dhe ne të rrim sa më shumë pranë televizorit dhe presmi rezultatet e ndeshjeve tjera. Futbolistët me siguri që janë atje ata duan të rrinë sa më shumë dhe të shkruan historinë edhe më shumë me plasman në garat e më të tjeshme. Të gjithë i pashë edhe deklaratat e Bobanit edhe të ekspertëve shumë më të mëdhej botëror, ata janë të mendimit se Shqipëria duhet të vazhdoj me këtë lojë, me këtë grindje, me këtë shpirt dhe normalisht me këtë tifozëri duhet të jenë sa më gjatë në kampionatin evropian. Mirë, kualifikimi është i mundshëm, tani presim kalkulimet e rezultateve tjera sonte. Duhet të bëjmë tifo për Turqinë apo një barazim mes Turqisë dhe Çekisë? Tani për tani duhet të bëjmë tifo për momentin për Gjermaninë, derisa para se të futem ku ishte rezultati 1-0 dhe me 1 milion raste për Gjermaninë. Shpresojmë se do bëhet Gjermania të paktën 4-0 që të paktën eliminojmë Irlandën nga konkurenca. Pastaj duhet të bëjmë tifo edhe për Turqinë, të paktën ata të nxjerrin një barazim, megjithëse neve na konvenon më shumë fitoria e Turqisë. Mirë, jemi në fundat, në minutat e fundit të kësaj interviste. Kush do shkojnë në finale sipas teje? Mu më kanë lënë bresa të drejtën Kroacia shumë. Normal nuk duhet haruar asnjëherë gjermanët, francezët, janë si Nikoqir, por futboll të bukur kanë luajtur kroatët shumë dhe italianët. Mirë, unë mendoj se Spanja do shkojë në finale me Gjermaninë, por do të shkojnë. Ertan, të falënderoj shumë që ishe mysafir. Ishte kënaqësi, faleminderit. Shkues të ndëruar, ndoqët e emisionin 10 minuta me ish futbolistin Ertan Demiri, pas pak vijojnë lajmë në Gjuhën Makedonas. Shikim të këndshëm.